Tmerret e luftës së madhe, si u bërë shpërndarje e botës, nga Leonard Veisi. Bota duhet të ribëhet edhe një herë, edhe më tepër se kushdo kishte nevojë Evropa, ndaj duhej konflikti. Kazani kishte kohë që zgjente. Duheshin vetëm 5 plumba, të cilët do të vrisnin trashëgimtarin e fronit të Habsburgëve, arkidukën Ferdinand dhe gruan e tij Sofi, dhe gjithë mekanizmi do të vijë më një herë në lëvizje. Lufta e parëbotërore zgjati nga 1 gushti 1914 deri më 11 nëntor 1918. Në të morën pjesë 38 shtete me një popullsi prej 62% të botës, por u luftuan në 14 shtete. Shqipëria gjithashtu ishte një vend ku u luftua edhe pse ajo vetë nuk ishte e përfshirë në luftë. Arsyet. Arsyeja kryesore për shpërthimin e luftës së parëbotërore ishte dëshira e fuqive drejtuese, kryesisht Anglia, Franca dhe Austro-Hungaria, për të rishpërndarë botën. Fakti është se sistemi kolonial u rrëzua nga fillimi i shekullit të 20. Vendet kryesore evropiane që kishin lulzuar për vite me radhë përmes shfrytëzimit të kolonive, tani ishte pamundur të merreshin burime ashtu si ato, duke marrë ato nga indianët, afrikanët dhe amerikanët e jugut. Tani burimet mund fitoheshin vetëm nga njëri tjetri, prandaj kontradiktatoritën. Shkaku. Arsyeja për fillimin e luftës së parëbotërore ishin ngjarjet në Sarajevo, Bosnjë dhe Hercegovinë. Më 28 qershor 1914, Gavrilo Princip, antar i organizatës Dora e Zezë lëvizjes së Bosnjës së Re, vrau arkidukun Franz Ferdinand. Ferdinand ishte trashëgimtar i fronit austro-hungarez, kështu që rezonanca e vrasjes ishte jashtëzakonisht e madhe. Kjo ishte arsyeja që Austro-Hungaria sulmoi Serbinë. Rezultatet. Lufta e parëbotërore u luftua në 14 shtete. Në të morën pjesë vendet me një popullsi të përgjithshme prej më shumë se 1 miliard njerëzish, afërsisht 62% e popullsisë së përgjithshme botërore në atë kohë. Gjithsej, 74 milion njerëz u mobilizuan nga vendet pjesëmarrëse, nga të cilat 10 milion u vran dhe 20 milion të tjerë u plagosën. Fundi. Luftimet morën fund si pasojë armpushimit në Compiègne pran Parisit më 11 nëntor 1918. Pas 1500 ditësh luftime, Gjermania dhe aliatët e saj kapituluan. Katër fuqi të mëdha u prishën. Ato u thyen, u shpërbën në kombe më të vogla ose u zhdukën tërësisht nga harta. Perandoria gjermane, Austro-Hungaria, Perandoria osmane dhe Perandoria ruse. Harta e re. Si rezultati i luftës, harta politike e Evropës ka ndryshuar ndjeshëm. U shfaqen shtetet pavarura si Polonia, Lituania, Letonia, Estonia, Finlanda dhe Shqipëria. Austro-Hungaria shpërtheu në Austri, Hungari dhe Çekoslovaki. Rumania, Greqia, Franca, Italia i rritën kufijtë e tyre. Kishte 5 shtete që humbën dhe humbën në territor: Gjermania, Austro-Hungaria, Bullgaria, Turqia dhe Rusia. Lufta e parëbotërore shënoi mbarimin e rendit botëror që u vendos pas luftrave napoleoniane dhe ishte një shkaktar i rëndësishme për shpërthimin e luftës së dytë botërore. Para luftës së parëbotërore, Afrika dhe disa pjesë të Azisë ishin pika të kontestimit mes shteteve evropiane. Kjo ishte e vërtetë veçanërisht për shkak të lëndëve të para që Afrika dhe disa vende të Azisë i posedonin. Rritja e garës dhe e dëshirës për perandori të mëdha dërgoi në rritjen e konfrontimeve të cilat ndihmuan që ta dërgojnë botën në një luftë. Militarizimi. Bota kishte hyrë në shekullin e 20 dhe gara për armatim kishte filluar. Nga viti 1914, Gjermania kishte rritjen më të madhe në ndërtimin e armëve. Britania e Madhe dhe Gjermania, të dyja masivisht, i kishin rritur flotat ushtarake në këtë periudhë kohore. Lufta e madhe prodhoi armë të çmentura, u zbrazën 450 fishek në minutë, predha të rënda me tonelata. U prodhuan topa që godisnin deri në 130 km distancë. Sipas vlerësimeve të kohës, artileritë të gjitha kombeve pjesëmarrëse në luftë arrinin së bashku 850 deri 860 milion të shtëna. Kështu, vetëm hidralozat MG-0815 u prodhuan në mbi 130 mijë copë. Edhe kamion, aeroplan dhe anije lindën në një numër të madh, duke u prodhuar në seri. Në fillim të luftës, Gjermania posedonte mbi 330 avion të prodhimit kryesisht të lehtë. Deri në përfundimin e luftës, flota aerore luftarake gjermane, me gjithë humbjet, ishte rritur me 5000 avion. Shqipëria në luftën e madhe. Shqipëria, që duke hedhur hapat e parë si shtet pas shpalljes së pavarësisë kur ndodhi atentati i Sarajevës më 28 qershor 1914, që konsiderohet edhe si preteksti për shpërthimin e luftës së parëbotërore. Shqipëria në luftën e parëbotërore nuk u bashkua me asnjë nga fuqitë ndërluftuese të Antantës apo Boshtit Qendror. Shqipëria gjatë kësaj periudhe ishte i vetmi vend ballkanik pa kryetar shteti, pa qeveri, pa politikë të jashtme të shtetit shqiptar. Fuqitë ndërluftuese nuk e shihnin Shqipërinë si një vend aleat apo kundërshtar, por si një terren lufte dhe plaçk tregu për të kënaqur interesat e tyre. Doktor Marenglen Kasmi thotë se Shqipëria ishte një nga vendet që ndonse gjatë luftës së parëbotërore, nuk bënte pjesë në asnjë aleancë, rrjedhimisht nuk kishte pjesë e saj, u kthye në një shesh të madh lufte për shtat ushtri të huaja. Duke përfituar nga mungesa e ekzistencës shtetërore të Shqipërisë, prede nga prishjet e balancave politike evropiane që kishin ndikuar në krijimin e shtetit të ri shqiptar, Greqia, Malizi dhe Italia shfrytëzuan më njëherë mundësinë për të kënaqur ambicitë e tyre territoriale dhe pushtuan ushtarakisht Shqipërinë. Kësaj Greqia pushtoi Korçën dhe Gjirokastrën. Italia në dhjetor 1914 pushtoi Florën dhe trupat serbo-malazeze
hynë gjatë vitit 1915 në Shqipërinë Veriore dhe Qendrore, pas disfatës së ushtrisë serbe në frontin ballkanik në fillim të vitit 1916. Trupat austro-hungareze hynë në ndjekjet e tyre në Shqipëri dhe pushtuan ndërkohë rreth 2/3 të Shqipërisë. Ushtritë franceze dhe italiane pushtuan Korçën dhe Shqipërinë e Jugut. Nga fillimi i luftës së parë botërore deri në fund të saj, fronti ndërmjet forcave të Antantës dhe fuqive qendrore ushtri paraforsisht në vijën Vlorë, Berat, Pogradec. Në truallin shqiptar shkelën dhe e pushtuan 7 ushtri të huaja dhe e kthyen në zonë të operacioneve ushtarake ndërmjet grupimeve ndërluftuese. Dy grupimet ndërluftuese në planet e tyre të luftës e të pas luftës i përdorën territoret e Shqipërisë si pjesë këmbimi për të kënaqur shtetet fqinj. Kronologjia. 28 qershor, fritet në Sarajevë trashëgimtari i fronit austro-hungarisë, Franz Ferdinandi Habsburgëve. 28 korrik, Austro-Hungaria i shpall luftë serbisë. 30 korrik, mobilizohet Rusia, e cila do të mbrojë Serbinë, të cilën e ka aleate strategjike. 1 gusht, Gjermania dhe Franca dekretojnë mobilizimin e përgjithshëm. Gjermania i shpall luftë Rusisë. 3 gusht, Gjermania i shpall luftë Francës. Trupat gjermane pushtojnë Belgjikën që kishte shpallur neutralitet. 4 gusht, Britania e Madhe i shpall luftë Gjermanisë. 23 gusht, Japonia i shpall luftë Gjermanisë. 1 nëntor, Perandoria Otomane hyr në luftë në krah të Perandorive të Qendrës.